Disa dokumente të siguruara nga pamfleti ngren dyshime serioze se kreu i postës së Tiranës Shpati Kolgega ka mashtruar me deklaratën e pasurisë në përpjekje për të pastruar dhe justifikuar paratë e korrupsionit si ish doganier dhe ish zëvendës ministri i Arsimit. I njohur ndryshe si investim politik dhe Dora e Henri Çilit, kreu i postës filiali Tiranë ka firmosur një deklaratë pasurie në të cilën deklaron një shtesë në llogari bankare me vlerë 100 milion lek brenda vitit. Një shifër e tillë do të dukej si një lapsus, por shuma në fjalë është përsëritur në një deklaratë të dytë pasurore, dorëzuar prej tij në Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, po cili është burimi i parave. Kreu i postës nuk ka as biznes dhe as paga të atilla për të justifikuar një shumë të tillë. Ai pretendon për një biznes të prindërve në Rrogozhin, por këtu kemi të bëjmë me një tjetër mashtrim, pasi në të vërtetë bëhet fjalë vetëm për një kiosk ku shiten cigare, gazeta dhe shkrepse. Nga ana tjetër, paga e Kolgegës nuk ka qenë më e lartë se sa 140.000 lek, shumë e cila mjafton për të mbuluar vetëm koston e jetesës në Tiranë. Si mos të mjaftonin llogaritë pa justifikuara, kreu i postës së Tiranës posedon edhe një apartament në kryeqytet, gjoja me kursime dhe paratë e kioskës. Një familje e zakonshme shqiptare duhet kursej 30 vjet për të blerë një apartament modest. Drejtori i rilindjes e blen shtëpi në Tiranë me 6 vite punë administratë si doganier dhe zëvendës ministër fal obimit të Henri Çilit i arrestuar si sekser. Duket se drejtori i vogël i postës Shpati Kolgega ka ndjekur rrugën e drejtorit të madh Ervin Bushati, i cili ka fshehur 8 pasuri të paluajtshme. Bushati arriti ta mbyllte dosjen dhe t'i shpëtonte dënimit përmes një prokurori pa veting, për të cilin do të flasim në vijim. Bushati përfitoi edhe nga fakti që nuk ishte ngritur ende spaku. Prej disa muajsh, drejtori i vogël Kolgega dhe drejtori i madh Bushati janë përfshirë në afera të gjithanshme, duke kanalizuar paratë postës tek një rreth klientele, i cili u ngrohtë xhepat. Në vijim detaje për veprimtarinë kriminale për bandën e korrupsionit në postën e përgjithshme dhe postën e Tiranës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.